Unë sa vdekjen e di kemi mamit folë për tënd. Tema shumë të mira. Do të vi turp që gënjen për vdekjen e mamit tënd. Po ti Do të vi turp që gënjen për vdekjen e mamit tënd. Benit, ujë kur ata. Duhet të të vi Ujë, turp kur që Benit, gënjen për ujë. vdekjen e mamit tënd. Ki jetë jashtë bigut. Ki jetë jashtë bigut. Duhet do të vi Po turp që atë pra gënjen për dikush nuk e vdekjen e di. mamit tënd. Atë pra dikush nuk e Zen di. be për vdekjen e Mirë ta mamit ka tënd për thënë Luana gënjeshtër. Vjollca një fjali. Familja nuk lihet vet në asnjë moment. Po, shumë e Dhe s'ke vërtet. gjetur kohë për Pse e le familje. familjen vet atëherë? Pse e le familjen mamin vet atëherë? Mua, se unë e një Pse e le mamin mamin tem, jam vet? mami Benit, Mika. nuk do Se zune shpëtoj. be për mami për gënjeshtër. Mamin tem. Ti ja përmene, Benit. Pse e le atë? Benit, ti ja përmene, Benit, ti ja përmene. Kjo nuk guxon ma përmend mamin, unë Po, mo, mamin ti ja tem e përmene. përmeni. Po, ja përmene Unë familjen. mamin tem e përmeni. Ja përmeni familjen, Ti Benit. zune be për Ti mami e për pora ja përmene gënjeshtër. familjen, Po, unë Benit. e përmeni, Ti gënjen Po një me një, ti e pora për përmene, vdekjen e kësona ta mamit. sa përmene edhe kjo tyje. Ti be vdekjen Ti e e mamit pora, me Benit. gënjeshtër. Ti e pora përmene. Ti Po ti be përmene vdekjen e mamit për gënjeshtër. Jo, Benit, Benit, drejtësia, o drejtësi. Vdekjen e mamit me gënjeshtër. O, jo, Benit, do të Be sjell këtu merr me vdekjen e ty. mamit tënd për gënjeshtër. Po. Be vdekjen e mamit për gënjeshtër. Gënjen dhe zune be vdekjen e mamit tënd. Zune be vdekjen e mamit tënd me gënjeshtër. Këtu, se s'ki sen Zune jashtë. be Nuk vdekjen ki e sen mamit tënd jashtë. për S'ki gënjeshtër, sen për jashtë. nxjerr mu keq. Nuk ki sen jashtë. Zune be Nuk ki sen- vdekjen e mamit Nuk ki tënd me sen gënjeshtër për të Ti nxjerr mu mamin keq. tem nuk e Shko vazhdo te mami jot, mos u merr me ne. Tash e shen dhëm trofimit. Ti zune be vdekjen e mamit tënd për gënjeshtër. Zune be vdekjen e mamit tënd për gënjeshtër. Dhe mos u merr me prindrit e mi, shko kujdesu për mamit tënd, jo për prindrit e mi. Ka jap Luana Zune këshilla të be, bukura. zune be O, i vdekjen e bëni mamit informacione tënd pe me jashte. gënjeshtër, duhet me ta turp që zen be vdekjen e mamit tënd për gënjeshtër. Fjala me nxjerr mu keq. Vazhdo, Vazhdo be. Realitet. Nuk dua të merrem me njerëz që zejnë be nënën e vet dhe vdekjen e nënës vet për të gënjyer, për të nxjerr mu keq. Zune be për vdekjen e mamit tënd për të nxjerr mu gënjeshtër. Jeta është shumë e vlefshme me hup kohë pa lidhje. I ka ra Edhe kjo pishman. zuni be vdekjen e mamit I ke ra vet me pishman, gënjeshtër për të nxjerr i mu ke ra keq. pishman. Qa E me kupton? bo? Më fal, më fal. I ke ra pishman, qa me bo? Fare. Qa me bo? I Fare. Kur si bie ti pishman për nënën tënde, jo më mu për lojrat e mia këto. Sa po zune be vdekjen e mamit tënd, Benita, për gënjeshtër. Jo, për gënjeshtër jam të Sa po zuni be vdekjen e mamit vet për gënjeshtër me na nxjerr neve keq. Prap bëj be. E kupton ti? Prap bëj be. Një njeri me zën be Prap vdekjen e bëj nënës be. vet për gënjeshtër Prap bëj dhe be. merret me familjen time, ndërkohë që se pa mamin e vet. Moj Alba, moj. Zuni be vdekjen e mamit vet me gënjeshtër për syt. Për të na Nuk jam nxjerrë të mu rrajt, keq. sa nuk jam të Benit, rrajt. s'do shmja përmene qatë Zuni sen pe be jashte. vdekjen e mamit Nuk vet. jam të rrajt. Vdekjen e nënës që e ka sjellë në jetë. Se nuk jam të Vdekjen e rrajt. nënës mos që e ka vërtet. sjellë në jetë e zuni be. Sa nuk jam të rrajt. Edhe gënjeshtër. Sa nuk E jam të kupton ku rrajt. arrin niveli njeriu Du me marrë dhun trofimit, se kam nevojë të ndjek Vdekjen e sytë, të mamit ndjek. vet me gënjeshtër. Janë të ndjek syt, Zune be vdekjen e mamit syt janë të tënd. ndjek, Be syt janë të vdekjen e ndjek, mamit syt janë tënd që të të ka ndjek. sjellë në jetë dhe të ka rritë dhe ka sakrifiku për ty. Pasha mamin teme, syt Zune janë be të ndjek. vdekjen. Pasha mamin Vdekje the, tem, vdek në mami vdekje, the. syt janë të Më ndjek, nuk vdek ka të besu. mami the. Bona be mamin tem, në vdekje, që Vdekjen janë e të mamit ndjek. vet me gënjeshtër. Po, bëj be për derisa është e Po ti vërtet. për derisa Po, është për derisa është e vërtet. E vërtet. Normal që pritet për të jetë be Ti vdekjen e nënën mamit tem nuk e përmen! Nuk e përmen! Ti nënën teme! Ti nënën tem nuk e Të solle përmen! dhe zune be vdekjen e mamit tënd ti. Ti nënën teme solle be vdekjen e mamit Ti tënd. mamin tem me tension. Po, se ty ta tha ajo. Ti jetu e përmen me Zune be tension. vdekjen e mamit tënd që është hipertension dhe nuk dole nga bigu. Zune be vdekjen e mamit tënd me hipertension dhe nuk dole nga bigu dhe mesh me familjen time. Si dal kum ja Zune be vdekjen e mamit tënd me hipertension, me gënjeshtër. Dhe e zgjodhe me qëndru Big Brother brenda. Ti kthej fjalë, më fal se Një femër, shi ku shkon niveli Fal se ti njeriu. kum lanë Zembe, vdekjen e mamit Edhe vetë për prapë po, i gënjeshtër. pasha mamin tam, Be, si t'jam të zuni be më vdekt mami që mamin e ka me hipertension dhe solli vetë këtu muhabetin e mamit që s'ja përmendën fare në. Uj, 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 këto janë rana, që ato që krijojnë, këto janë rana, krejt. Po, uj u kon. Uj u kon. Po dhe, unë e vetë muj trupit e Ore, kështu jam zuni kry. be, vdekjen e mamit ven, Po vdek nisë mami, pikë me tha do që qëtu. po më dridhet syri pra asaj që çaj kemi bën neve. Kjo është e të madhe, Me gënjeshtër. Nënën e vete ka me hipertension për jashta dhe për pak fame dhe për pak lek nuk i shkoj t'i qëndroj nënës vetë afër. Realiteti. Është hera e fundit. që Zune ti- be vdekjen e mamit tënd ndërkohë që ke me hipertension për jashta. Hipertension, Tu ma bua mamin me hipertension. Ti të vet. Mami jot tha vet. Benita. Edhe zgjodhe qëndrosh Big Brother për fame dhe për lek, nuk i shkove ti qëndrosh afër mamit tënd. Mami jot tha vet, edhe i qëndron akoma për fame dhe për lek. Dhe zune be vdekjen e mamit tënd që është me hipertension, këtu për një gënjeshtër të një loje të dobët që je duke bërë ti. Vazhdo meru me familjen time. Vazhdo ze be vdekjen e mamit tënd për loje dhe për gënjeshtër. Ndërkohë që e ke me hipertension për jashta që tha vetë mami jot dhe zgjodhe famën edhe lekun dhe nuk shkove pra mamit tënd. hipertension është. Çfarë shembulli Me shoqërie do hipertension japësh ti? është. Çfarë shembulli Po ti shoqërie që të s'ki japë familje, teje? qa me të bë? Ti s'ki family, çka me të bë unë ty? S'ki familje, Joana Vjollca veta ka e këshillën. Ti s'ke gjithë ku për familjen, qa me të bë? Ku e di ti? Unë e gjej. Ku e Ti, di ti? po ti as numrin s'ja u din. Po si di numrat, si mbaj me numrat. Si që Albës, Zune be si të dali vdekjen nga e Big mamit Brother, tënd. Do të ti kthej fjalë. Më fal që ti kum lanë sin, po kom me ti kthy për respekt Hey, të do you care? Albës. Edhe lek t'jap që të shkosh takohesh me atë. Edhe Edhe lek t'jap shko takohu, edhe merë. Është në DM-in tam në Instagram. E zuni be vdekjen e mamit vetë me hipertension, mërë këtu mes kamerave, vetëm për lojë dhe vetëm për gënjeshtër. Kjo nuk është normal. Kjo nuk është normal. Kjo nuk është normal. Oj, Benita. Zune be Ti nëse do më vdekjen e marrësh mamit tu, tënd që ke me Dinamina hipertension për Unë nuk iki jashta si ti. dhe Unë nuk zgjodhe iki si ti, famën dhe as i kërkush. lekun. Unë rri A je çdo sigurt? shkurte. Para Unë mamit. nuk iki për i kërkojna A je shkurte. sigurt? Shko kapu me Ti, lundrimin që qa a je për sigurt? Qëndru me ne i ke nënës tënd që ke me hipertension. Ti për qëndru me ne i ke nënës tënd që ke me hipertension. Edhe, E pse s'po ka edhe, ti? me ty po du. Pse mo? Ti për qëndru me ne, për qëndru për famën dhe leku i ke nënës tënd që kemi hipertension. Dhe zune be vdekjen e nënës tënd që kemi hipertension. Qëndro me ne, po i ke nënës tënd, ja Filme se nënës tënd që janë kemi të ndjek. hipertension. Po, loj, nuk është zesh be vdekjen e nënës në gënjeshtër, sidomos nënën që ka me hipertension dhe zgjodhu lekun edhe famën, do rriun këtu me ju, ndërkohë që nënës vetë ju largu që ka me hipertension dhe s'ka asnjë njeri në shtëpi. Zuni be për vdekjen e nënës vetë. Tash e sheti. Ti e ke pa me kohë, s'ka nevojë ti me më tregu mu gjëra. Zuni be për vdekjen e nënës vetë, për gënjeshtër. Lërë së më rarë, është jak.